Specialistët e qarkullimit rrugor në Shkodër kanë arrestuar një 21 vjeçar me inicialet BM, banues në Shkodër, pasi në aksin rrugor Kol Heçimi, automjeti që drejtonte ky shtetas, përplasi këmsorën 36 vjeçare me inicialet KG, banuese në fshatin Balldren, e cila u dëmtua lehtë. 21 vjeçari pas aksidentit është larguar nga vendi i ngjarjes. Ndërko specialistët për hetimin e krimeve në shkodrë kapën dhe ndaluan, shtetasin gjëshë 28 vjeqë, pas ju largua nga banesa ndërko që ishte në masë siguria res shtëpije, për veprën penale në dim për kalim të palitë shumë të kufive. Po këta specialistë referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimin e gjëndjet e lirë për 74 vjeqarin, me inicialet e lë në shkodrë pas i dy shocë ka ushtruar dhumë dhe i bashorte së djalit të ti. Gjithashtu gjatë 24 orëve të fundit, specialistët për hetimin e krimeve shpallën në kërkim, shtetasin zëmë një setet vjeqë banuës në Mushan, pasi nuk i është bindur urdrit punojësit policis për të ndaluar më të që drejton duke u larguar me shpeci dhe ka praktisur këtë të fundit që u gjithë dhe sekuestrua në cilëci e provës materiale, po punohet për kapje në 28 vjeqarit, dërsa dosja hetimore për këtë raste ka kaluar në Prokurorinë e Shkodrës.